Kryedemokrati Sali Berisha ka akuzuar kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliajn, se ka shumë fishuar taksat për biznesin e vogël. Sipas Berishës, Bashkitë duhet të shlirohen sa më shpejt nga hajdutët që nuk i ka parë toka, siç tha ai, dhe se zgjedhjet e 14 majit do të jenë rrugdalja. Ju nisni betejë në mision e madh. Jo vetëm të largimit të barës së ranë, që sekti rilindjes ka hedhur me taksat e ti mbi shpatullat e qytetarëve shqiptarë. Unë mund të rikujtoj këtu vetëm këtë kryetarin e betonit Tiranës. A ju ka katër fishuar taksen e plehut e meturin e mfalje mbetive për biznes në vogël. Berisha nuk i kursio akuzat edhe ndaj kryeministrit Edi Rama, duke cilësuar se e ka kthyer vendin në një model inverist. Sipas Berishës, antarësia e Partisë Socialiste nuk një asnjë lloj demokracie dhe se Rama vetëm vjedh qytetarët. Antarësia e Partisë Socialiste nuk ka më asnjë thënie, asnjë zë. Ata përfaqësojnë strikt sekt një rilindjes, i cili është një sekt, funde krye antishqiptar, një sekt, një përzirje e klaneve të drogës, klaneve të krimit. Gara e primareve për kreun e PD-s ishte modelit demokratik për një forcë politike. Berisha u shpre se ata dëshmuan para shqiptarve për kushtimin e plot për vullnetin e Elirisë.